Në komunën e Ferizajt, deri më sot, numri të infektuarve me koronavirus ka shkuar në 90. Kryetari komunës e Ferizajt, Agim Aliu, tha se janë identifikuar rreth 400 persona që kanë pasur kontakte me të infektuarit dhe janë në listën e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik për të testuar, edhe pse gjendja e tyre është stabile. Me gjithë numrin e madh të infektuarve, Aliu tha se nuk ka nevojë për panik. Nuk ka nevojë për ndonjë alarm, apo që të krijohet përshtypja se kemi një situatë alarmante në Ferizë, por kundërshtisht situatë e menaxhueshme, situatë krejtësisht në kontroll. Ne kemi bërë gati tash një listë të shtuar me persona kontaktit që kanë pasur me këta të prekur dhe që presin po ashtu të bënd testet, afërsisht janë afro 400 persona të cilët janë në listën tonë të shtabit e mërgjendë të institucioneve shëndetësore që është të dërguar në Institutin Kombëtar të Shëndetit të Publike, që në mundësin kur ajo është e mundur të bënd edhe testet për këta persona, po si shkemi potencuar edhe me parë, edhe këta persona nuk të duhet të ndjenë as pak shqetësim pse nuk janë tëftuar nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik për të bërë testet, sepse ju e jini duke parë se që tashme numër në Republikën e Kosovës të është mbi 6.000 kontakte dhe nuk është mundur me kapacitetet që ka instituti të gjitha ta që janë persona kontakte me të prekurit me COVID të testohen me një shpejtësi, por përkundërzi është një dinamik që e bën Instituti Kombëtar bazë të kontakteve që a i bën. Unë kam kontaktuar shumicën prej familjarëve të tyre, kam kontaktuar edhe dy nga ata që janë në klinikën infektive, sepse 4 janë pacientë me COVID pozitiv që janë të Ferizajt që gjinde në klinikën infektive. Gjendja ty është e mirë, gjendje e qëndrushme, pashtu kanë kontaktuar jo vetëm unë, po edhe institucione shëndetësore që përmenda që vazhdushëm e monitorojnë gjendjen e tyre, dhe të gjithë nga thunë se gjendja është e tyre e mirë, pavarësisht janë të moshave të ndryshme. Ju tashme dini faktin që në komunën e Ferizajt ka nga 10 muaj që deri në 81 vjetë, po që të gjithë deklarohen se kanë gjendjen të mirë, qoftë mjekëve, qoftë edhe ata personalisht. Aliu ripërsoriti thirrjen e tij që komuna e Ferizajt të hiqet nga karantina. Unë po besoj se ka nevojë që të spostohen policia, në kuptimin që më shumë të jenë brenda hapësirës territoriale të komunës së Ferizajt, për të parë se a është duke respektuar respektivisht që të kërkohen letërnjoftime të qytetarëve dhe të kërkohet numri i parafundit, kuptimin e asaj që është kufizimi i lëvizjes, sa është duke respektuar. Prandaj edhe kjo është arsyeja që unë kam kërkuar që të hiqet karantina, sepse vetë respektimi në masën e madhe i vendimeve të qeverisë për kufizim të lëvizjes është karantinë vetë. Prandaj edhe shfrytëzimi i këtyre resurseve policore, duke u hequr nga hyrje dalje të Ferizajt, do të mundëson të më shumë kontrollin e qytetarëve dhe do të mundëson të që ata të kenë në lëvizshmëri më të vogël ata potencialisht që mund të jenë abuzus, ndoshta të kohës, respektivisht abuzus me numërin e letërnjoftimit. Kështu që është edhe vetë kërkesë në fundi e fundit edhe institucioneve të sigurisë që e kanë të vështirë që me këtë shpërndarje dhe me këtë numër tashmë në Ferizajt të konfirmuar, por duhet që të monitorohen edhe ata, të monitorohen edhe personat që janë në vitizolim, është e vështirë që të kontrollohen edhe gjitha hyrje dalje të Ferizajt, tashmë tepër që ne po kemi edhe informacione se shpesh shfrytëzohen në rrugët kolaterale. Aliu tha se Ministria e Shëndetësisë është duke shqyrtuar kërkesën e tij për vënien në funksion të objektit të Institutit të Shëndetit Publik në Ferizaj, në të cilin planifikohet të trajtohen të infektuarit me COVID-19 nga komuna e Ferizajt.